Të dëgjon? Të dëgjoj shumë mirë. Zonja Kalaja foli sot dhe tha, po, tha, unë kam fakte, tha. Oligark, tha, dhe Dirama, tha, kanë erë vota për zonjën Tabaku. Unë nuk e di çfarë faktesh kanë, por mënyra se si e zhvilluar gjatë këtyre ditëve që pas marrjes certifikimit, sidomos të Tiranës, lufta e brendshme, do ta qoja brenda llojit, ka qenë shumë interesante sepse përgjithsisht ka patur një strategji, ne dim që zonja Kalaja është e drejt për drejt, ndonjëherë del edhe nga reshti, kjo është e vërtet, por ne dim që reshti për gjëra madhore brenda PD-s së Sali Berishës është shumë i madh, se kemi parë raste që kushdo që ka tentuar të hedhë ndonjë fjalë, të çaj ka fshirë statuset, kush ka lënë për të kuptuar të doriqet Berisha, domethënë atje është një strukturë që nuk të lën as të ankohesh as të qash, dhe kjo është e vërtetuar tash. Por duket që zonja Kalaja e ka këtë komoditet dhe sot i vazhdoi akuzat. Dhe tha ka fakte, por kur një uri se thot ka fakte, unë e shikoj si një gjë që do shkoj drejt Spakut, në terras Spakut është në fakt për primet zgjedhore dhe për një mandat deputeti. Të shikoj çfarë do ndodh. Në ato që di unë di që ka patur episode gjatë zgjedhjeve të Tiranës kur është kërkuar që nga përfaqësues të PD-s në një qendër shumë delikate për atë barazvleshmërinë ose atë betejën e votave Ali Mehmeti me Tabakun, është kërkuar largimi nga përfaqësuesit e PD-s i një numëruesi të LSI ose të Partisë së Lirisë. Ky numërues nuk ka pranuar në kuptimin se e ka kërkuar me shkresë, se Liria ka numëruesit dhe ka dhe komisionerët e vet. Aty ka patur një debat, gazetar, kolegët tanë e vërtetojnë dhe thonë që është në këtë moment kur trashur një pak debati atje për kuptimin apo mos largimin e këtij numëruesit të LSI-s, atëherë një eksponent kandidat tjetër i PS-s, Erion Braçi, ka njoftuar zonjën Tabaku që po ndodh kjo situatë në këtë qendër numërimi. Këto janë episode, do të them. Nuk janë fakte për të vërtetuar akuzat shumë të forta të zonjës Kalajës dhe zonjës Tabaku. Megjithatë, ky është një debat që po vazhdoi politikisht, është shterë, për mendimin tim është shterë, kështu që o drejtësia o KQZ-ja ku ka dyshime, se vetë zoti Ali Mehmeti për të cilin pretendohet mandati deri tani nuk ka patur ndonjë kontestim. Kemi atë zhvillimin e dieshëm që Partia Demokratike e cili do të thënë që është një rrugë, unë e parë si një rrugë të mesme për të qenë në parlament dhe zonja Tabaku dhe zoti Ali Mehmeti, kërkoi rinumërimin për gjithë votat, do të thënë e mandatit numër 2 të kolegut ton të Partisë Mundësia, do të thënë për të rinumërim dhe çoj zyrtarisht në KQZ. Pra kemi hapjen e një fronti tjetër për të marrë mandatin e Partisë Mundësia, mandatin e 2 të zotit Sheri. Qartë. Në gjykimin tënd, Poli, i gjithë ky debat nuk do të prodhoj gjë. Shkojmë përtej kësajt. Eksponentë të rëndësishëm të Partisë Demokratike flasim për një analizë, flasim për betejë ligjore, për masakrën e 11 majit, masakrën elektorale të 11 majit. Në gjykimin tënd, kjo betejë ligjore, denoncimi i kësaj masakre, a do të krijojë një qeveri teknike apo zgjedhje të parakoshme, apo është e pamundur? Shiko, në fakt, ky debati për analizë apo për zbatimin e statutit të Partisë Demokratike që ka vendosur vetë zoti Berisha, duke vënë edhe emrin Neni Basha që në mënyrë të menjëhershme pas daljes së rezultatit të humbjes, atëherë do hiqet kryetari etj, dhe Badi edhe nuk ka të drejtë të rikandidojë, do të thënë një nen ekstrem,
dhe antidemokratik në kuptimin se kushdo mban përgjegjësi të riqet, por dhe ka të drejtë të rikandidojë, apo ja. Do të thotë ishte një det bolshevik për mua, por që për atë situatë që i duhej Berishës për të mundur Bashën apo për të marrë Partinë Demokratike, e kishte efektin e vet edhe gjithë thanë gëzonin. Çështja është që kur do vinte një ditë që të gjithë premtimet e folklorit, të rilindjes, e rrëzimi, e qeveria teknike, ti po më flet për qeveri teknike, kur qeveria teknike u kërkua, u dha si një gjë e sigurt, mos binte civile, etj. Poli, shkova tek qeveria teknike dhe zgjedhjet e parakoshme se të paktën nuk shikojmë në horizont, flitet as për Nenin Basha edhe as për dorëheqjet zotit Berisha, prandaj. Kjo, po pikërisht, se është një debat kot. Unë jam kundra debatit për t'i kërkuar dorëheqjen zotit Berisha. Pikërisht. Po t'ishte nuk kthej Berisha, dorëheqjen Berisha nuk u rikthye për ta bërë partinë as më të madhe, as fituese, siç premtoi, po është u kthye për problemet që kishte me SBA-n dhe si Pandeur që është tani në gjyqin që e pret për korrupsion. Është logjike, dhe kjo është budallëk ta kërkosh. Unë nuk jam për këtë, nuk e ka hequr dot zotin Berisha pa patur këtë nevojë për të qenë kryetari i PD-s, as Gramos Pashkua, as Neritan Ceka, as Pollo, ka qenë pesha të rënda në kohë të tjera dhe nuk kanë arritur gjë. Megjithatë ju bëni mirë që ktheheni në retrospektiv për të kujtuar edhe Nenin Basha edhe për atë që u vendos atëre. Është debat shtert. Po, prandaj nuk ju pyet a do të japi dorëheqjen apo jo zoti Berisha, se nëse do të kishim sinjale do t'i kishim evidentuar ditë më parë. Po ne kemi parë, jo vetëm sinjale që s'ka, nuk po i lën as të qajnë, as të thonë ore bo që na gjeti kështu. Do të thonë, jo, duhet mendosh që ne fituam, po na vodi Edi Rama dhe pikë. Çfarë ndodh nga tani e tutje, Poli? Kështu që mbarojnë gjithë debatit dhe të kthehemi tek kjo që është hedhur lodra e re e qeverisë teknike dhe zgjedhjet parakoshme. Për mendimin tim i lirë, po, këto zgjedhje janë inxhinieruar, votat janë manipuluar. Unë kam thënë në një studio tjetër, domethënë dhe bëri dhe pata dhe në qik kështu reagime të forta, unë kam thënë që patronazhistët duhet të shpallen jashtëligjshëm. Por në ç'kuptim jo si fenomen patronazhimi i një partie politike, sepse në fakt ky është para Edi Ramës patronazhimin e ka patur PD-ja vetë, që ta dish ti. Domethënë është fjalë për militantët të cilët kanë një blok të caktuar, kush janë tanët, kush janë të lëkundur, kush mund të kthehen me ne, etj. E njëjta gjë është në perëndim. Një kanë partitë, sidomos partitë me struktura elektorale kështu funksionojnë me patronazhim. Por nuk mund të ketë patronazhim, unë them të shpallet të jashtëligjshëm patronazhist. Poli, nëse më lejon vetëm një moment, tani, kush është ndryshimi midis patronazhistit në Shqipëri dhe atij në perëndim? Se kjo më intereson për të kuptuar nëse janë vërtet palishëm apo jo, edhe duhet shpallen si të tillë. Atëherë, patronazhisti në Shqipëri përgjithsisht, ose shumë të Partisë Socialiste, shiko, se ne flasim shpesh si një term abstrakt për parti shtet. Në fakt, parti shtet nuk ka këtu, se jemi në demokraci, parti shtet kishte Enver Hoxha, që sekretari partisë, e ke parasysh, ishte njëkohësisht edhe drejtor gjykundje, ose kishte pozicione si shtetërore, etj, ose komunisti që të eci përpara në karrierë. Këtu partia shtet në demokraci është një gjë që ka kuptimin kur partia shtet funksionon vetëm në fushata elektorale. Më ndiq pak i lirë. Që do të thotë, në qoftë se ky patronazhisti është i lirë, tatimor, doganjer, të ka në dorë ty diçka te hipoteka, është policë, është ai që të ka në dorë një job, një legalizim, një job makine, etj, dhe ky të vjen ty, e ke parasysh, përpara zgjedhjeve, dhe vjen në emër të Partisë Socialiste, por de facto 4 vjet rresht ai i lirë është shtet, e kupton? Ai vërtet është i maskuar si një njeri që punon për një parti, por në fakt ai de facto ai shteti. Dhe ai të thotë ty, unë të tregoj një shembull, dhe ke parasysh një patronazhist i thot një miku tim, domethënë i kap një klient me një këmbë te dera jashtë, dhe një këmbë brenda derës lokalit, me cigaren në ajër, duke pirë, po 2 milion lek gjop, me ekstremen për duan. Dhe atëherë hajde ulemi
dhe e ke parasysh, në ditë normale, kur s'ka zgjedhje të kërkojë ryshet, këta patronazhistët, kur ka zgjedhje, e kanë detyrim për caktim. E thënë kështu duket sikur shantazhon, po më kanë thënë se mua nuk më kanë takuar ndonjëherë, po më kanë thënë që mund të vijë dhe mund thotë, a ke ndonjë hall për të zgjidhur? Po patjetër, ose dëgjoj, sa ti jem unë atë punë, dëgjoj, ti na i mbledh këto votat e familjes, po sa ti jem unë atë punë. E kuptova. Nuk do të ngacmojnë këta të migjelës, e kupton, nuk do të ngacmojnë këta të kësaj. Do të thënë, kjo është, mund të mos jetë shantazhim direkt që pos më dhe votën unë do të vi gjobë, se njerëzit sot kanë dhe frikë dhe përgjojnë dhe tjere. Por, njeriu i shkretë të thotë, ore, dëgjoj tani, unë kam 4 vjetë përpara, e kupton. E kuptova. Dhe këtë nuk e bën opozita, e them unë, po këtë duhet ta vendosë opozita se problemi patronazhistëve është i vjetër tashmë në Shqipëri, që Edi Rama i përdorë. Po, dhe ram dakord që edhe PD-ja e ka përdorur patronazhizmin. Tani çfarë mund të kishim bërë më mirë? PD-ja e ka përdorur si parti, por sot ky është aktualisht shumë eficient që është shteti patronazhist. E kupton? Po. Madje Edi Rama në zgjedhjet